Vendi im. Këtu kam shpi, këtu kam varre, vendi im. Këtu jam linde, rrit me halle, vendi im. Me ty jar nuk ka pazare, vendi. Sigurisht që na krejt na që jem gjallë sot, dikur s'kena me kon, po simbolet e UÇK-s e veprimtaria e UÇK-s kanë me jetu ndër shekuj dhe gjeneratat që të vinë pas neve kanë me u krenu me kontributin që shumë prej juve që jeni këtu, e shumë prej atyre që nuk gjenden këtu, kanë me u krenu për kontributin e juve që i qëllon për shtetin e atdheut. E neve, si institucione, na takon që atë kontribut që ju e keni dhonë, me u kujdes për atë kontribut, edhe me punu punë mira, edhe me forcu shtetin tonë ditë për ditë e në çdo moment. Faleminderit shumë edhe një herë.